إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد الله نفالندروي برتي فالد ندم كركوي دشمي سنو كتا خون أدوري مسكوت مدريت بروت الله دس ما ميد أشرف دي درغوري تي باتش هذا مشير الله تشوشن بيتم بفاميليا نتيم بشوكتي تي ذن بتجي تاتا شيء برتيل متمينا دري ديت نكاميت إسلامي سيفي نزيد بر مورال تمير إدوكات مير sjedhje të mirë, pajisjen me vlera dhe largimin e veseve. Fatkeqësisht, ne sot i shohim musliman që i kanë harruar gjitha këto vlera, i kanë harruar gjitha këto mësime. Dhe i shohim që i neglizhojnë, nuk punojnë me to, nuk edukohen, po edhe nuk i edukojnë fëmijët e tyre me to. Kjo s'ka dyshim që çon deri në kaos, edhe çon deri në brezni të cilët do të jepin pas epsheve dhe do të harrojnë nënshtrimet të Allahut të Subhanuhu. Fa khalafe min badim khalfun e dhau salate vë teve u shahavat. Allah u tha, erdhen pas tyre brezni të cilat e braktisën namazin, edhe u dhanë pas epsheve dhe dëshirave të tyre. Këto brezni të cilat nuk edukohen në formën që Islami neve në mëson, normalisht që do të kenë krizat, devime dhe probleme. Allah zë u gjellë, kur e zbriti Kur'anin, tha, ja ju hennas, o ju njërës, ka gjaet kum ma u idhatum mir rabbikum, wa shifaun lima fi sudur wa huden wa rahmetun lil mu'minin. O ju besimtar, ose në fakt o ju njerëz, ju drejtuat gjithë njerëzimit, juve jo erdhi këshilla, qëllimi është për Kur'anin, edhe erdhi shërimi asaj që ju e gjeni në gjoksit tuaja, ulzim, udhërrëfim, si dhe mëshirë për besimtarët. Islami ose feja, islame e tëra është mirësi edhe ulzim. Çdo gjë që është në të, vetëm se të mëson që të shkosh ka e mira, edhe ti largohesh të keqës. Çdo gjë që e gjen në ta është udhëzim për ty, dritë e cila të mëson edhe drejton ka ajo që e do Allahu xhel. Për shkak se kjo dunjo është një dunjo e tillë që kërkohet mësim, edhe kërkohet edukim, edhe kërkohet pastrim, sepse Allahu xhel e pranon vetëm se atë që zemra e tij është e pastër, vetëm se atë që i bindet atij e do atë edhe nisë drejt tij. E një prej këtyre moraleve, një prej këtyre virtyteve, një prej këtyre sjelljeve që Islami neve na mëson edhe na nxit, është që ta respektojë i vogli më të moshuarin. Do thotë, Islami na mëson që më i riu, më i vogli në moshë, ta respekton, ta nderon atë që është më i vjetër. Atë që ka lindë më herët se ai, atë që i ka disa ditë, disa sekonda, disa minuta, disa vite më shumë se sa ai. Ta respekton, ta nderon, ta sillet mirë me të. Mos jeti vrash me të. Sjellja e tij, qoftë në fjalë apo në vepra, të jetë ashtu siç i takon një muslimani, siç e mëson Zoti i tij. Ta paraqese karakterin e tij, moralin e tij, dinjitetin e tij, edukatën e familjes së tij. Ky Islam që ne sot themi që jemi musliman, edhe që mundojmë ta zbatojmë, na mëson që të kujdesemi për atë që është më i vjetër se ne. Edhe na mëson, na urdhëron që të jemi të mërshishëm me ta. Njëkohësisht, Islami më mëson edhe të modhin që të jetë i kujdesshëm ndaj atij që është më i vogël, ta mëshiron. Kështu funksionon shoqëria islame. Këmbimi i dobive në mes individëve shoqërisë e forcon shoqërinë, e bën më të fortë, e bën më stabile, edhe bën që të jetë umeti që të më i qëndrueshëm. Pejgamberi Allahu Azza wa Jalla po është në hadithet e ti në nëziti përse për këti morali që të shkojmë pas ti, që të kapim për te, që të edukojmë me te. Pejgamberi Allahu Azza wa Jalla tha për një çështje që është shumë e rëndësi, që gjithë neve na intereson, se kush do të kujdeset për neve në pleshirin ton. Kjo është brenga jonë, gajla jonë, sepse sot shohim që fëmijët nuk kujdesen për prindrit e tyre. Duke qenë tri, po mos lasim pleqëri. Dikur ju bëhet prind i barr, edhe me nxit presë që të vdese, trahtohet prej tij. O ai nuk e do, o gruaja e tij nuk e do. Tash kanë filluar edhe të nenë mesin ton që të hapin shtëpi, shtëpi që një shtëpi të pleqëve, e që me nxit presin të i dërgojnë atje. Pejgamberi Allahu ta zbojë tha, nuk ka musliman
i cili që e respekton një të moshuar. Vetëm se Allah Zotë Gjellë do t'ja caktoj ati një të moshuar, do t'ja caktoj ati dikë i cili do të kujdeset për të në pleqerin e ti. A i cili kujdeset për atë që është mëj moshum, edhe e respekton e nderon. Allah u ja dërgon dikë i cili në pleqerin e ti, ose kur e arrin moshën e pleqeris, që të kujdeset për të. Ashtu si vepron, ashtu do veprot. E nëse dëshiron që dikush të kujdeset për ty, atëre kujdesu për atë që është më i vjetër se ti. Çështja e dytë, pejgamberi Allah që e përmendi, është që ai i cili e respekton më të moshuarin është prej madhrimit Allahut. Nëse dëshiron për me madhru Allahun Azza wa Jall, nëse dëshiron për me shfaq madhninë që e ke për Allahun zemrën tënde, atëre respektoj tre persona. I pari, ai që është më i moshuar. I dyti, hafizi i Kuranit, që nuk e tepron, po edhe nuk e neglizhon. Edhe i treti, udhëheci i drejtë. Këta tre persona, nëse ti respekton, dihet që kjo aludon madhnimin Allah që e kenë zemrën tënde. E parë është që e tregon madhnin për Allahun se ti e respekton një të moshuar. E respekton dijen e ti. E respekton përvojën e ti. E respekton jetën e ti. E respekton të arriturat e ti. E respekton gjithat kohë që e kaloi edhe është më i vjetër se sa ti. E respekton dobësinë e ti. E respekton nevojën e ti. Kujdesesh për te. Edhe i ndihmon ati. E shumë e shumë gjëra. Hafëzi i Kuranit që e tepron është personi i cili te kalon kufit kuptimin e Kuranit, sikur se shembulli i Havariçve. Që ata po të kuptimin rreth ajeteve kanë më ndryshe se sa që ka qenë pejgamberi Allahut dhe të parë tonë. Po të kuptimin e kanë ndryshe, e po të kuptojnë më ndryshe, janë ekstrem në ato bindjet e tyre, derisa muslimanët nxjerrin prej fesë shoku gjunoft të madh. Po ashtu personi të thonë ulemat, personi i cili e mëson Kuranin, edhe pastaj bëhet krelart me një mdhenjë kashiqerve. I nënvlerëson, i përbuz qirt, shoku që këtë dy e ata nuk din. A i cili e neglizhon, si që përmeni ulemat, është personi i cili lexon, mëson, po nuk puron me librin Allah të zëgjën. Edhe i treti është imam i drejt. Imam i drejt i cili, imam i cili udheqja e ti është me drejtësi, edhe nuk ka pa drejtësi në udheqjen e ti. Këta tre persona, thëmë për amësusem, kush i respekton është prej madhnimit Allahut. I riu, që Allah të zëgjën i ka dhonë fuqi, edhe i ka dhonë gjadhëri, i ka dhonë vitalitet. Shpesher ndodhë që i përbuz pleqtë, edhe përbuz atë që është më i vjetër saj. Shkaku i moshës së tij, shkaku i gjallërisë së tij, shkaku i fuqisë që Allah ja ka dhënë në mendjen e tij, në sytë e tij, në gjymtyrët e tij, ndëgjimin e tij është më i fortë, është më i fuqishëm, është më vital, është më i gjallë. Kur e shef një person që është më i vjetër në moshë, e përbuz, e nënvlerëson. Ja nënvlerëson dijen e tij, ja nënvlerëson vitet e tij, pastërtinë e tij, shumë gjëra. E harron që edhe ai dikur ka qenë njeriu sikur sa ai. Edhe harron që ai do të bëhet dikur sikur se ky. Edhe ky do të bëhet plak. Kështu është jeta, sistemi i jetës. Allahu thot: Allahu ladhi khalaqakum min dhafin. Allahu ladhi khalaqakum min dhafin thumma ja'ala min ba'di dhafin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafan wa shayba. Allahu thot: Allahu është ai që ju krijoi në një gjendje të dobët. Dobët, fëmijë. Ke qenë embrion, barë, ke dalë, fmi, i pa fuqishëm. Pasaj, thotë Allah, ju ka dhënë fuqi. Ka orë periuda e rinis. E pastaj, pas e rinis, ka orë periuda e dopsis edhe pleqëris. Kështu shkon njëta. Kështu është ai vagoni i trenave që shkon. E ai cili e neglizhon çështjen e viteve, çështjen e moshës, çështjen e përvojës, normalisht që kjo çon deri në përbuzje dhe në nënçmim, edhe poshtë e qonë të rime një masi, prandaj mirë për atë, i cili pushteti ti e bën që ta nënvirsohet një që është më i vjetër. Mirë për atë, që pasurije ti e bën që ta harroje gjithat përvoj që e ko një më i vjetër saj. Mirë jaj. I cili fuqia ti e mashtron edhe përbuz njëjt që nuk ka fuqi edhe nuk është i pasër saj. Shkaku i pleqërisë ti, se normalisht gjymtyrët e ti nuk lëvizin sikur se kanë qenë marrë. Mirë për ai që nënvlerëson dikë për dijen e tij, edhe mendon që ka më shumë dije. A harron i shkreti që ai i cili ka disa vite më shumë, gjithaj rrugtimi i tij i gjatë, është rrugtim përvojë, rrugtim dije. Rrugtim do thotë që ka pasur të shumë sfida, është ballafaquar me shumë probleme, edhe jeta e ka lodh, pleqëria e tij ka ardhur. Ai ka shumë përvojë dhe ka shumë dije. Ndoshta nuk di si ti një fush,
Pa ja ko një shkollë që nuk blehet, as nuk shkohet ose nuk gjendet në dunjë, ajo shkolla e përvojës, që s'ka mundësi ti me shku me studiu, pa ata studion vet, me trupin tan, me nefsin tan, me përvojët e tij, me përvojët e tua për dëshmërinë tënde. Mos harroni një çështje shumë e rëndësishme, që Allah zot xhel tur dhëroi kur plesht themi prindrit e tu, jo plesht, po prindrit e tu, kur të arrin moshën e pleqërisë. Kujdesi jo që të shtohet, jo që të filloj kujdesi, po të shtohet kujdesi, se ti duhesh të kujdesesh për prindrit në vazhdimësi, mirë po kujdesi që të shtohet në veçanti kur ata arrin pleqërinë. Thotë Allah Zogjel, imma je blugan indeke kiber eha duhuma u kilahuma felate kullahuma ufin, velate nharhuma ve kullahuma kovlen kerime. Allah thotë, nëse ndonjëri prej prindrëve, ose ata dy, e arrin moshën e pleqërisë ti, shtoje kujdesin ndaj tyre, edhe mos ju thuaj as uf, edhe mos u bëj i vrash me ta, po bëj i mëshirshëm me ta. Po ashtu thot Allahu subhanehu ve teala, waqfid lahum janah adh-dhulli min ar-rahme, ta shtriu duart e përuljes, krahët e përuljes, edhe respektin ndaj prindërve tu, wa qul rabbirhuma kama rabbayani saghira. Thuaj, o Zot, mëshiroj ata sikur se u mëshiruan ata kur isha unë i vogël. Ti ke qenë i vogël. S'ke ditë asgjë. Pa pastër po, nuk e ditë me hecë, nuk e ditë me folë, prindit ka eduku, prindit ka mësu, prindit tash e ka arrit një moshë të pleqërisë, thedhë që sënë folë mirë, ti qeshësh, që sënë ecë mirë, ti talësh, që nuk mundet që ti pastër, ti e përbuzën në mbjësën. E, i mjerë du të me qenë ajë person, i mjerë du të me qenë ajë person, i cili kure arrinë një më i moshuar këtë moshë, talët me te, e përbuzë, e nëndshmonë, e ofendon, ashtë i vrasht, ashtë i pasjet shumëte. Pe Amiri Allah të zëgjer tha, nuk është prej neve a i cili nuk e respekton të mandin dhe nuk e mëshiron të voglin. Si që përmenda këmbim i dobive, i mandi, e mëshiron të voglin, kurse i vogli, e respekton të mandin, në këtë formë shëshiria islame hec, në këtë formë shëshiria islame forcohet, këtë formë shëshiria islame vazhdon, pe Amiri Allah të zëgjer kur shkon të dikushtaj. Edhe ishin dy persona, edhe duhet që dikush që të bisedon, i thoshte pejgamberi Allahu, cili është më i vjetër për juve? Filoni, thoshte kebir, kebir, më i vjetri, më i vjetri. Ai në të folë, ati i jepet përparësi. Jo që është më i ri, shko ku i respektit edhe nderit që Islami na mëson edhe na edukon. Në këtë formë edukohet shoqëria, këtë formë edukohet rinia, këtë formë edukohet muslimani, këtë formë ka mundësi që të arrijë diçka shoqëri. Këtë formë arrijet respekti, mbijen vlerat, edhe në këtë formë largohet nveset. Në këtë formë edukohet se kush kë e respekton, secili e merr pozitën e vet, e merr vlerën e vet. Ashtu siç e meriton, edhe ashtu siç neve Allahu subhanehu ve teala neve na mëson. Mirpo fatkeqësisht ne shohim sot që nëpër mezhliset e tona, ndetet tona, zakonisht i jepet përparësi trive, nuk i jepet përparësi të pleqshve. I jepet përparësi trive që t'ulin qoshtë domës e plaku lihet diku në skaj. Plaku nuk i miret fjala e tij, sepse plaku nuk di. Plaku kur fol, askush nuk e dëgjon. Plaku kur qëndron, dikur bëhet barë. Plaku kur jep mësim, thot ky nuk di. Plaku në nënvlerësohet, i moshuari, përbuzet, edhe nënçmohet, sepse i riu mendon që aje ko drejt, a realisht harron, që aje dikur e ka kaluat mosh, e ka pasat mosh, edhe i ka përjetu gjitha këto, me vete e bërt një shkollë që shkolla e përvojës, që si që përmenda mërët nuk blijet, e nuk ke mundësi që të shkosh, që të regjistrosh diku, edhe ta marrësh atë shkollë, pa e shkollë arrijet vetëm se me vite, me përvojë, me dituri, edhe me qëndrim, stabilitet në dinin Allahut, e kështu, kur e kupton realitetin e dikujt, që shumë vite ka qëndru në islam, edhe ka rritë pleqërinë e ti në islam, atër e kuptoje se çfarë peshe ka a njëri, se një dit ma shumë se sa ti, e ka në dinin Allahut, një dit ma shumë se sa ti, i ka përbalu gjitha to përvoja, gjitha to sfida, gjitha to problemi që i ka posë, që i ka posë në përdishmërin e ti, me gjitha ka mbetë musliman, imani ti nuk është zbe, imani ti nuk kara, për kundra si, a i vjen gjami, ti fale shpi, për kundra si, a i vjen gjami, a i qëndron, ty të vjen mërzi për me ardhë edhe për me qëndru. Kjo është realiteti jonë, nëse do për me ditë, pa tjetër respektin ndaj pleqve, pa tjetër marje përvojës për tyre, pa tjetër respektin të i bëtë në atë që e meriton, mos përbuzet, mos nënshmohet, sepse me këtë vetëm se përbuz vetën, karakterin tënë edhe përbuzet dhe dinjetetin tënë, e lusë allonë që të naman për atyri që respektojnë madhë vjetëri tënë, wa kullu kulli adha astagfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin.
Elhamdulillahi Rabbil Alemin, o salli ve sellim ala şerfil enbiya i vel mursalin ve bat. Allah Azze ve Celle kure përshkoj për amelin Allah Azze ve Celle, tha vë inneke le ala khulukin adhim, tha vë Muhammed, ti me të vërtejë i pajisur me moralin më të lartë, me virtytet më të mëdha. Pejgamberi Allahu Azza wa Jall ka qenë njeriu më i dalluar, më i veçuar, me sjellje më të mirë, me edukatë më të mirë. Këtë pejgamberi Allahu e shfaqte te familja e tij dhe e shfaqte te shokët e tij, edhe a shfaqte umeti i tij. Ne gjithë e lexojmë historinë e tij dhe e dimë se si ka qenë ai. Prandaj Aisha thoshte që nuk ka pas dikush person që i ka përngjasur pejgamberit Allahut. Në sjelljet, në edukatën, moralin, karakterin e tij sikurse Fatimia. Fatimia ka qenë vajza e pejgamberit Allahut. Pejgamberi Allahut e ka dashur shumë. Thot Aisha kur vinte Fatimia në shtëpi, pejgamberi Allahut ngrihej prej vendit ku qëndronte e puste e mirëpritë dhe ulte në vendin e tij, njëjtën e vepronte edhe Fatimia. Kur shkonte pejgamberi Allahut te Fatimia, u ngritte e puste babën e saj edhe e ulte në vendin e saj. Pejgamberi Allahut azza wa jall, natë që është më e rëndësishme për muslimanin, namazit i pejgamberi Allahut thoshte që pas imamit duhet me qëndru ata që janë ma në mosh, që janë ma pleq, që janë ma dishëm, që kanë ma shumë pjekuri. Tha për nga mirë Allah të zhëgjel, tha le të qëndrojnë pas imamit, pas meje, kur falem, le të qëndrojnë ata që janë ma të pjekur, ata që janë ma të moshuar, ata që janë ma shumë dije, e pastaj ata që vinë, ata pastaj që vinë. Djetar thonë, qëfar kupton kjo hadith? A do thot që nëse një i ri vjen parin saf, a du të me përzon, me largu, si që veprojnë disa gjamite tona, kur vjen një ri, i thot imami, jo, thot ti mas, për shak se ti nuk je meritor për me dalë për para, jo, thonë ulemot, kjo është haram, kjo ndalot. Qëllimi pejgamberit Allahut është diçka tjetër. Qëllimi pejgamberit Allahut është ata që kanë dije, dhe ata që janë ma dishëm, dhe ata që janë ma pleq, le të garojnë për safin e parë, le të garojnë që të qëndrojnë pas imamit, sepse ata dinë më mirë ta përmirësojnë. Ata dinë nëse imam i gabon se si ta ndryshojnë. Edhe ata dinë që nëse imam i largohet, ndodh që i prishet avdesi, ose ndodh që i bie fik, ose ndodh që vdes, dikush duhet me marr, me vazhdu namazin e tij, del ai i cili ka përvojë, ai i cili ka dije, edhe ai i cili është më i pjekur. Njëri i cili nuk ka dituri, normalisht nuk di se si të veprojë. E në këtë rason ulemot, pejgamberi Allahut e pëlqeu që më i plaku ose më i vjetri, ai të garoje, ai të shkojë i pari, ta zonë safin e parë. Po nëse thon ulemot, vjen një person që është më i ri, ai nuk largohet prej aty, por shaksi nuk lejohet, edhe Islami nuk na mëson kështu. Nuk largohet prej safit askush i cili vjen, sepse është më meritori për atë vendin që e ka zënë ose që ka ardhur më herët para se qirt. Para qirve. E kjo është ajo që neve na mungon fatkeqësisht, edukata, na mungon respekti, mirësjellje. Islami i neve na mëson gjitha sferat e tona se si të jetojmë, si të bashkëjetojmë, si të punojmë, si të angazhohemi. Mirë, po është problemi se pak lexojmë, pak pyesim, pak angazhohemi, pak e neglizhojmë, disar e ndjekim epshin, e disar e ndjekim dëshirat, edhe në fund do thotë e bëjmë atë që e bëjmë sot. Problemi, kaosi, devimet, gjitha ato që na vijnë janë shkaku i mos respektit dhe shkaku i mos njohjes fesë Allahut azza wa jall. E kështu që Islami, siç e përmendën, këtë formë na edukon që të respektohet më i vjetri, më shirohet i vogli, edhe në këtë formë dobi që janë shoqëri të kombejnë njëri me tjetrit, edhe forcohet edhe shoqëria, edhe normalisht që ka herë edhe ka mirësi. Elus Allahun azza wa jall që na ban prej tyre, dhe elus Allahun që na mëshiron, elus Allahun që pleshëton Allahu azza wa jall të i forcon, elus Allahun që t'i japë jetë gjatë me Islam, edhe elus Allahun azza wa jall që familjet e tyre, fëmijët e tyre, trashëgimtarët e tyre, Allahu Azza wa Jalla të ulëzon, të i mëshiron, të i forcon në Islam, dhe elus Allahun që neve ta bën prej atyre që respektojnë madje vetë tan. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, alhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimus salat.